Po krejt çka mund t'ju them është se tashmë e keni një komunikat të lëshuar prej dy subjekteve politike, se cilat ishin çështjet të cilat u diskutuan në takimin e parë mes grupeve punuese të vetëvendosjes dhe të lidhjes demokratike të Kosovës për konceptimin e qeverisjes të re të ardhshme. Janë folë temat më të rëndësishme të cilat e presin qeverinë e ardhshme dhe reformat e thella sektoriale të cilat duhet të ndërmerë qeverisja e ardhshme e vetëvendosjes së bashku me lidhjen demokratike të Kosovës. A mund të thoni çka konkretisht lidhur me programin është diskutuar me grupeve punuese? Nuk mund të flas në hollësi sepse ne mendojmë që gjëja më e mirë e cila do të mund të ti kontribuante kësaj atmosfere shumë të mirë të bashkëpunimit me të cilën filluan takimet tona do të ishte një farë lloj mirëbesimi që e kemi ne në trajtimin e temave. Kështu që krejt çka do të mund të thoja unë sot është që ne kemi shumë nevojë për reforma të thella në drejtësi, në arsim, në shëndetësi, në administratë. Pra jëmë folë ma shumë reformat sektoriale për cilat ne kemi nevojë. Nuk është folë asë për ministri, nuk është folë asë për ndarje të resoreve të ndryshme. Unë? Kur farë kushti nuk ka pasë. Takimi ka qenë në atmosferë shumë miqësore dhe në një bashkëpunim të shkëlqyshëm dhe unë mendoj që kjo është rruga e duhur për arritjen e qeverisë së ardhshme. Ka dalluar takimi nga ato deklaratat publike të palëve, sepse ka ndryshe deklarime publike mos pajtime. Cilat deklaratat? Deklaratat e zyrtarëve të lartë të LDK-s që në fakt nuk pranojnë as kushte as asgjë. Ju po thoni që ka qenë atmosferë. Jo, asnjë nuk kemi kushte për lidhjen demokratike të Kosovës, as ata nuk kanë kushte për ne. Ky nuk ka qenë takim i kushteve, as përballje mes kushteve. Ky ka qenë takim shumë i mirë, me rast janë folë temat më të rëndësishme, të cilat e presin qeverinë e ardhshme, më njëherë në ditën e parë të fillimit të punës, edhe reformat sektoriale të cilat ne kemi nevojë të bëjmë. Unë? Po, duke filluar prej atyre politike, në politikën e jashme, pastaj në politikën e brendshme, në politikën e brendshme janë qatu që ja thashtë, do me thonë, reformat në arsim, reformat shëndetësi, po një rapi tema, naturisht, është dialogu me Sërbinë. Nëse nisma e kalon progën, si shpo pretendohet, a do t'i fton ju në koalicion, zoti Mustafa Thambrëm që do t'jenë mirëse ardhore nisma në koalicion, për me qenë më të fëqeshëm. Kjo nuk ishte tema e diskutimit tonë. Ashtë diskutimit tonë.